Bitumi që u përhap pa kohë më parë në zonën e Zvërnecit ka lënë shenja kudo. Një prej pikave më të bukura në zonën e Zvërnecit është braktisur për shkak të pranisë së madhe të bitumit. Sasia është përndarë në pika të ndryshme, duke bërë që plazhi të bëhet i pavizitueshëm, ndërkohë që kush lahet në det rrezikon të ngelen shenjat e bitumit në trup. Zona e Zvërnecit, një ndër më të bukurat e rivierës shqiptare, ku gjenden shkëmbinjtë e Ërës, është e ndotur me serë. Siç e shikoni, këto janë pasoja të prekjes së sasisë së serës përgjatë rrugës duke mbritur këtu, dhe këtu jemi në një pikë ku ka mbritur sera ose e njohur si bitumi. Kjo sasi, e cila vjen të gjendet edhe pse ka kaluar shumë kohë. Ndotja e Zvërnecit ndodhi gjatë muajit maj, gjatë ngarkimit të një anije me naftë bruto. Me njëherë më pas u ndërmor një aksion nga ana e ushtrisë për pastrimin e plazhit, por që për shkak të shpërndarjes, bitumi është përhapur më shumë nga ç'përfshiu aksioni i ushtrisë. Bitumi shkakton jo vetëm dëme në florën dhe faunën detare, por dhe një shqetësim tepër të madh te turistët dhe ata që vizitojnë plazhet edhe Bregdetin. Ky dëm që i është shkaktuar zonës bregdetare nuk është arritur të rikuperohet, ndërsa aksioni u fokusua kryesisht në zonën e plazhit të Zvërnecit. Ania që shkaktoi katastrofën ekologjike u gjobit me 10 milion lek, por kjo nuk është hera e parë që në Zvërnec ndodhin katastrofa të tilla mjedisore. Ky është një prej plazheve më të bukura siç tham, por është totalisht i shkret pasi qytetarët evitojnë serën, jo bukurinë natyrore, por vetëm serën. Nga zona e Zvërnecit, Enrik Mehmeti.